Красничий. Мен нонмат май ними е нонсина джата штата. Кам пасла никола Авдили. Пренга е зоди Красничи? Круши звогот. Шад нук шишам се шка бочни, се ишам нан пилат, јен мун фунт пројд. Vetëm çka në ishim krizma dhe tym që dilke, që u diqin shtëpit. Aty në me 25 nuk ndodhe kur gjë, kështu që vetëm krizma edhe që ishim që ramët që bishin prej krizmat të, që vishin në plumbët, që bishin ramët e drujve në tokë, kur gjë tjetës ishim. Kemi qëndru tër ditën të nesën dhe nxes. Disa për tyre me fmi të dvogjëm jenë shku në shpijën e Sedi Batushës, e pjesa tjetër ka qëndru në pëllë. Të me 26 mars, kërë policia dhe forësët sërba që e urnonën të të bashkohen gjithë, në shpijën e Sedi Batushët, gra, burra, pleç, dhe fmi ishin edhe dytë së smut, e cilë që nuk mujshin të theshin në kom, atëherë i urdhurun që të shkojnë t'i marrin, edhe ata dy më një mutë që t'i binë krejt, aty t'i bashkojnë. I thiren me emra prej drejtarës. Prej drejtarës, Aziz Sheun dhe Suleiman Batusha që shkojnë t'ju ndimojnë edhe atynve personve që t'i binë ata invalidët aty në oborën e Sedi Batushës. Jo, në bashkuan gjithë me gra, burra e fmi gjithë në bashkuan aty. Në oborën e Sedi Batushës. Aty kër ishëm në borë, atëherë në nëzorën në rrugë, gjithë popullin dhe në ndajnë, burat veç, grat veç. Grave ju thanë që të shkojnë për Shqipëri ose të mytën ndrinë. Kurse burat i bonë në rëndë për tre dhe duhet për me kryjë. Neve në thanë që të qohëm në komë, me durët përmi kryu, mësë me këthy kryuet onërsh, asë ne mësë me këshyrë, viç me këshyrë të poshtë, edhe në qurën në drejtim shpijës Rasim Batushës, ku ishte një shpi, dy dhomëshe dhe një korridor, dhe në ato këshin që e majshin i shumin e lobëve, Rasim Batusha. Edhe në ashtinë neve aty, në shpi, u mush korridori, edhe kjo soba ka isha unë edhe në të sobën tjetër. Në këtë dhomë ka isha unë, ka pas ishim për lopë, ka pas një randë. Edhe aty atëherë nga pushkatun. Në shpi jemi fut 109 bura. Ma në fund sa i tajdari me kulis e lanë në derët hymjes. Se s'kishin ku me shti ma mrenda dhe e zonë në derën më. Mas pak kohë, ku mësë në shtinë në mrenda, filloj gjujtja pushkatimi. Edhe gjinë ka pas që i ka ka plumi me njëherë, i ka mytë, ka pas me që së në konë të vramë, bërtitëshin, edhe ka pas njëherë që folëshin mos bërtit një se ndoshta nuk hinë të në vrajnë nga njo. Pas pak ojë u shukatën disa që nuk kishin plumë,
e do bërtitëshin Shefqet Shehu që dhe u këthy nga drejtarja se me ndoj që u larguen si, kërë pa Momqila Nikolicin në drejtarja kërëshi Momqila ti për bon kështu ajo është sërbi fshatit edhe filloj pushkatimi edhe e Shefqetin e vrajti me njëherë në atë moment edhe filloj përsëri gjujtje përmi kufoma aty mas pa kohë gjujtën një long djekës pa kur fare ere unë e kisha përmrapa Mare Maslanin i cili ishte burë i moshum vetëm krahin ja kishte këput me kalash me qka kanë gjujt nuk e kom po me qfar pushke kanë gjujt e krahin nga thonë mu që krahin ma kanë këput kërë gjujtën atë langin djekës o blokuen njerëzit edhe unë e kisha Zinun Hajdarin përmi kry i cili më loj me gjak me kryje, me ftyre me jakne të një teshë që kisha trup një jakne mas pa kohë kur fillun që të bishin edhe talën e misrit e gjushin përmi kufoma po i gjujten që t'i kallën njerëzit mu më ra në vesh unë mundova ta fshin atë lëngë djekës prej veshit veshit jam një muje gjysë nuk mu ka shnosh prej ati lëngu e ftyra durt u shnoshin ma shpet se veshit kom qëndru nërë kofoma deri sa u tra gjaki që kisha kryt me gjak kom marrë dhe tri herë frim në përmjet të gjakut lakt kom marrë frim kur e kanë gjujt talën përmi kofoma atëherë kara ty mi posht më nuk ku mujt me se u tra gjaki s'ku mujt me marrë frim kur që ishtë vetëm hike në brenda në trup hike ty mi zi edhe u qova kështu thash që dal prej zjemit ma mirë des pi plumit thash se me dek prej zjemit e ty u qua aty atëre mu më ka kap në ftyrë flaka edhe durë t'i kom djek se Mare Maslani mi kroqova në koma mi nëzun i kont edhe desht unë t'i qesë durë përmi kufoma në zjem përmi nëzër kont e me dal e dola nga drejtarja onësh edhe u futa në shpi t'agjes aty, në bodrum. Po ke bodrumi i shpi t'agjes, përsa ko ke qëndru? Teri në orët e vona të mësi u të rru që ra teri, atëherë kom dalë në malë. Bishin talë, dy djemë të ri, e qitëshin përmi kofoma. Gjatë ditës edhe bishin përskajt në shpijës një polic me do djemë të ri edhe i thëshim si ta shohish mos e falë ta vrajsh me njerë gjdo person është të mëramjës ishte therë ndolla prej shpijës e ndolla në malë. Kur ndolla në malë, ishin dy të rinë që ishin konë të ikte, anëjna i kënë vra një dy aty, i cili quat Refki Rashkaj dhe Adnan Shehu. Edhe une isha atje në malë, edhe këshusha qysh po kalat shpija, e murën Rakovicën e Ahmet Batushës edhe kënë bashin talë edhe qëshin përmi kofoma unë e vetëm këqyrësha prej malit se si u kalë kje shpija
kam qëndru në pill deri të hënën. Kam shku të hënën para me nxjesit jem shku në fshatin Nagafs. Kur shkova në fshatin Nagafs kish pas aty mjaft banor. Zateta Ali Hotin mjekun. Ai nuk pa se me çka të mjeku e durt. Edhe kështu që ai tha, është Gjemaldana këtu. Tha shko te ai, mos ka diçka. Kur shkova edhe ta nuk kisht kur gjo me pelenat fëmijëve, mi kam shtjell durt, mi ka lyme me kos. Durt e mi kam shtjell. E bombarduan fshatin Nagas, po. Atëherë me 2 prill. Në orën 2:15 minuta kemi marrë rrugën e jemi mbledh në rrugë edhe për prej aty jemi nisur për Shqipëri.